është finalizuar operacioni policor i koduar Postri, baku janë sekuestruar dy armëzjarri, municion luftarak dhe dy radio të policisë. Përpasoj është kapur dhe është vënë në pranga një 24 vjeçar me precedent të mëparshëm kriminal për mosbindje ndaj urdhrit të punojësit të policisë. Në zbatim të planit operacional të hartuar në fillim të janarit, me qëllim mbajtjen nën kontroll të situatës kriminale dhe të shtetësme me precedent të theksuar kriminal, si dhe përkapjen e atyre që mbajnë apo çarkullojnë me armëzjarri, drogë dhe sende të tjera të kundërligjshme, bazuar edhe në inteligjencën informative shërbimet e komisariatit të policisë Shkodër dhe strukturat hetimore të drejtërisë vendore të policisë Shkodër organizuan dhe finalizuan operacionin policor të kuduar Postriba. Në kuadër të këtij operacioni u kap dhe u vu në pranga shtetësi me iniciale JK 24 vjeç, banues në fshatin Domen Shkodër për veprën penale mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe municionit. Gjatë kontrollit në banesën e 24 vjeçarit, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale dy armëzjarri pushk, municion luftarak dhe dy radio të policisë.